Nata e Kadrit është një nga netët më të rëndësishme në Islam, e cila bie gjatë 10 ditëve të fundit të Ramazanit. Sipas Kuranit, kjo është nata kur fillon shpallja e tij dhe vlerësohet më e vlefshme se 1000 muaj. Besimtarët e kalojnë këtë natë në adhurim, lutje dhe kërkim faljeje, duke shpresuar në mëshirën dhe begatitë e Zotit. Është një mundësi e veçantë për të pastruar shpirtin dhe për të kërkuar udhëzim e paqe. Ky ka qenë mesazhi i Muftiut të Korçës, Ledian Cikallëshi. Të dashur besimtarë dhe qytetarë, sonte në mbrëmje, pas perëndimit të diellit, me emrin e Allahut, hym në natën 27 të muajit Ramazan. Në muajin e Ramazanit është një natë e madhe të cilët besimtarët e presin me padurim, dhe ajo është nata e Kadrit. Sipas hadithit, i cili thekson ta kërkojmë atë në netët teke të 10 ditëve të fundit të Ramazanit, sonte në mbrëmje është probabiliteti për të qenë nata e Kadrit. Nata e Kadrit është nata e paqes, faljes dhe mëshirës së pakufishme nga Zoti. Është momenti për të ndalur ritmin e ditës dhe për të kthyer shpirtit, për të kërkuar falje, për të falur dhe për të lutur për një qytet më të mirë për veten dhe familjen tonë. Në lidhje me vlerën e natës së Kadrit, citohet si më poshtë në surën Kadr në Kuranin famlar. Me të vërtetë ne e zbritëm atë, pra Kuranin, në natën e Kadrit. Dhe a i diti se ç'është nata e Kadrit? Nata e Kadrit është më e mirë apo më e vlefshme se 1000 muaj. Melajket dhe Xhibrili, me lejen e Zotit të tyre, zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Paqja është ajo deri në lindjen e agimit. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë, kush e kalon natën e Kadrit me besim dhe shpresë në shpërblimin e Zotit, do t'i falen të gjitha mëkatet e kaluara. Le të bashkohemi në lutje, në falje, në mirësi me njëri tjetrin. Le ta kalojmë këtë natë me zemër të pastër dhe mendje të kthjellët. Mos e humbisni këtë mundësi hynore, ajo që vlen vetëm një herë në vit. Xhamit tona janë në dispozicion për ju. Lut Zotin të na pranojë agjërimin, lutjet dhe veprat tona të mira dhe të na mundsojë ta plotësojmë Ramazanin me të gjitha mirësitë që na jep ky muaj, gëzuar dhe për shumë vjet.